Me qirin dhe lule, qytetarë dhe përfaqësues të klerit katolik janë mbledhur në Shëngjin për të kryer marshim homazh për ndarjen nga jeta të voglushes 7 vjeçare. Tragjedia e Himarës që tronditi mbar opinionin publik ka nxitur mjaft reagime nga shumë kush, personazhe publik dhe politik, qytetarë dhe përfaqësues të klerit katolik u mblodhën te kisha dhe marshuan drejt bregut të detit, duke vendosur lule dhe duke ndezur qirin për voglushen. Ngjarja rëndu regjistrua ditën e martë në plazhin e Potamit në Himar, ku Arjan Tase, drejtues policie, duke drejtuar gomonin me të cilën lundronte, goditi për vdekje 7 vjeçaren. Emitura Joanda Avdia ishte duke u larë në det, ku fillimisht është përplasur nga pjesa ballore e gomones dhe më pas trupi i saj është prerë nga helikat e motorit, duke ndruar kështu jetë në vend.